Ata që i kam gju, ata i kam cek edhe... Muarem, tu e marë parasysh e ceka edhe mahera që t'bije shumë në përdasma, sigurisht t'ashve shumë dekada jeve që prezent në hengje familjare, gjithka tjetër, edhe e dim që sigurisht edhe këto paguhen. Po mu po m'intereson cili ka qenë është ta bakshishi mëj malë që Muarem Ameti e ka marë ndo njëherë. Unë nuk do të them që nuk, sepse nuk jam një person që mbur vetëm, subhanallah, sepse jam me kam tokë, jam shumë i thjeshtë si jashtë, si mrena. Kështu që unë kam pas ato lëvizjet e mija dhe i kam, do të thotë unë shkoj në çdo shtet, nuk du të hyj fellë, për shembull nga koha e Top Channel-it, kur ne bëm atë emision, un kam dalë në çdo shtet dhe kam prezantuar, domethënë, si një revolucion muzike, sepse bëna një ndryshim muzike, domethënë më moderne, më kështu. Për shembull, shkosh edhe në Turki, për shembull, ndigjoshin, për shembull, që Shqipëria a e ka këtë lloj muzike, për shembull. Edhe Rumania, edhe Bullgaria, edhe Greqia. Për shembull, nuk na njihshin që në Ballkan, do të thotë që ka këtë lloj muzike. Që mund të sundoj edhe, do të thotë, në Ballkan edhe në Evropë. Për të kufive, do më thotë. Komerciali, do më thotë. Këtë për para nuk e kemi pas. Para 2007, 2006. Do të thotë, nuk ka qenë ajo lloj muzike. Kështu që unë kam qenë i ftuar special në Rumani, të një artist shumë i madh, po, i Rumanis, Adrian Minune, edhe në ditëlindjen e tij. Kështu që aty kena marrë bakshish shumë. Po do të thonë shifra nuk po dor me cek. Nuk e them dot. Pa ke kuptime, po. Okej. Okay. Është një diçka që nuk ka ndodhur. Po është shumë e madhe? Po. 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 Okej, okay, do të thonë edhe ndarja e tyre pastaj me ekipën, me siguri po. Pas ka rrosh shumë për po. Po. Ok, mirë. Po kohët e fundit, sepse realisht shumë këngëtarë që kanë defilu nështa edhe në këtë studio, kam pas rasti me tregu Muarem që kam fitu shumë amarramense, po kjo që ka qenë është ta vite më parë. Po. A është zbendë është ta kja puna e bakshisheve kohët e fundit, viteve të fundit? Tani, a është zvoglu të quaj ma shtu me një fjallë? Atere, tani varet... Ose edhe në qëfar vendi je, ose qëfar... Qëfar vendi shkon? Tani, letë jemi sinqertë. Atere, dasmort, për shemë u flasim për dasmort. Dasmori do të martoj djalin. Edhe me ndonë, do të marë filan artistin. Po artisti kur vije ka edhe grupin e vetë.